edhe pse u kundështuan për mungesë të dhënash për efikasitetin e tyre dhe jo rallëherë u gjykuan nga institucionet shëndetësore perëndimore, tani më, sytë shumë vendeve europiane po drejtohen nga vaksinat ruse dhe kineze. Megjithatë, vendi ynë, pavarësisht çdo gjëje, refuzon të ndryshoj kahun dhe ndjek ende rrugën e ngushtë të prodhimit të vaksinave vetëm perëndimore. Por a duhet që Shqipëria të tejkaloj gjithashtu tabun politike dhe të vendosi 45 vende të tjera të mbështetet tek vaksinat kineze dhe ruse për të shpëtuar sa më shumë jetë. Sa ko institucionet shëndetësore ende diskutojnë për përdorimin e vaksinës ruse dhe kineze në Shqipëri, shqiptarja.com ka pyetur shqiptarët nëse do të ishin dakord që të përdoreshin vaksinat ruse dhe kineze. Bi 60% e tyre u shprehen pro, 33% kundër dhe 7% ishin ende të pavendosur. E para që hapi dyert në Bashkimin Evropian për vaksinën kineze, ishte Hungaria, duke krijuar kështu një precedent edhe për vendet e tjera. Ditën e diel, kryeministri hungares Viktor Orban deklaroi: "Unë jam vaksinuar me vaksinën e Sinopharm", duke injoruar kështu 879.000 doza të vaksinave perëndimore. Për vendin prej 10 milion banorësh, Kina ka dhuruar 550.000 doza deri tani dhe priten 5 milion doza të tjera. Pas Hungarisë, presidenti polak Andrzej Duda gjithashtu foli në telefon me Xi Jinping, duke marrë ofertën e vaksinave anti-Covid dhe perspektivën që Kina të blejë më shumë produkte bujqësore nga Varshava. Edhe presidenti çek Milos Zeman i shkroi një letër homologut të tij kinez, ku i kërkon që vendi i tij të furnizohet me vaksinën kineze anti-Covid Sinopharm. Problemi është se vaksinat kineze nuk janë miratuar ende nga EMA, agjencia evropiane e barnave, por tre vende të Bashkimit Evropian tashmë kanë vendosur t'i përdorin ato gjithsesi. Turqia po ashtu ka përdorur të njëjtën vaksinë, duke arritur një shkallë të lartë të vaksinimit, duke u vaksinuar madje edhe liderët politik. Vaksinat kineze janë gjithashtu në përdorim në Serbi, së bashku me Sputnikun rus. Fal përdorimit masiv të vaksinave kineze, Serbia tashmë ka marrë 2.1 milion doza dhe renditet e para midis të gjitha vendeve të Ballkanit, por jo vetëm kaq, ajo ka filluar të dhurojë dozat e saj për fqinjët, të cilet nuk kanë mundur të vaksinohen ende. Për një listë të gjatë të vendeve më të varfra, rruga kineze për tek vaksina nuk është një drejtim politik, por është e vetmi e zbatueshme nga një këndvështrim praktik. Duke marrë parasysh që vendet e pasura deri më tani kanë bler nga 5.4 miliard në 7.8 miliard doza që shpresojnë të prodhohen në muajt e ardhshëm. Sa i përket vaksinës ruse Sputnik V, diskutimi tashmë ka filluar. Tani duhet të vendoset edhe për produktet e Pekinit. Kina mburret me 4 vaksinat e saj, të përdorura që nga Koriku, të prodhuara nga Big Pharma, Sinopharm, Sinovac dhe Janssen.